ishte rruga? Mirë, mirë. E hapur pak të lovikte nga Prishtina, po... Yeah. E përballueshme. E përballueshme. Mirë që të kemi dhe të flasim për në Gjakova Summer Fest. Mirë që është organizuar një ta quajmë kështu një festë e tillë në Gjakov, e që pretendon të bëhet tradicionale, me qenë se po i mungon apo jo, i mungojnë të tilla organizime Gjakovës. Shumë. Dhe kështu lindi si ide? Në fakt Shkelxhenja ka pas edhe më herët si ide që ta bëj një formë të tillë. Ne dim kush e mban mend më herët gjeneratat pak më të hershme, domethënë gjithmonë Gjakova ka pas festivale të ndryshme, flas për periudhën e paraluftës. Kan qenë trinet radhazi që mbaheshin për fëmijë, të rritur, popullore. Po kanë gjel kove të fundit një pak si më mbrapa, më heshtur, gjithmonë duke pas parasysh që Gjakova ka shumë emra të muzikës, të artit, kulturës. Edhe Shkelxhenja që sa kohë donte ta bënte, po rastisi për fatkeq edhe pandemia. Dhe gjatë bisedës edhe me kryetarin e tanishëm të Gjakovës, zotin Ardian Gjini, i pëlqeu si ide dhe atëherë filluam përgatitjet Shkelxhenjes së bashku me ansamblin e Shkelxhenjes Shkelxhen Doli, që të mendojmë çfarë të bëjmë, çfarë të ketë përmbajtje, por gjithmonë të pasim në konsiderat muzikën e pasër shqipe. Gjithmonë, sikurse Shkelxhenja din ta sjell më së miri dhe është një prej emrave më të mëdhenj të muzikës shqiptare, që është i njohur gjithandej në përbot, do të jetë nderë që të organizoj një festë tillë në Gjakov. Gonja është edhe një rastësi, nuk e di, gjatë bisedës edhe me Shkelxhenin, ne e dim që aktori i njohur shqiptar Aleksandër Mojsiu, i cili ka jetuar edhe në Vjenë. Domethënë është njëri prej aktorëve më të famshëm shqiptar që në kohën e hershme që ka qenë pjesë e zhvillimit të kulturës për treguar që edhe shqiptarët dinë dhe ja dalin. Po pikërisht vitin 1920 në Salzburg, ku për koincidencë edhe Shkelxhenja është në Salzburg, sepse janë koncertet, është velindja Mozartit, është muaj Mozartit që organizohen, që vinë nga gjithë bota, janë të pranishëm aty, dhe vetë Aleksandri ka qenë bashkë themelues për të bërë këtë koncertin që bëhet tradicional, që është tashmë tradicional, që vinë nga gjithë bota. Dhe gjithmonë, domethënë, ai ka pasur edhe rolin kryesor dhe Edermen kur është ekzekutuar në atë pjesën e rëndësisë të asaj kohe si aktor shqiptar. Edhe gjatë bisedës të Shkelxhenjës, më duket që po rastis, pikrisht edhe periudha ndoshta 2020-a që ishte edhe pjesa e pandemisë, 1920-ën kur është themeluar, dhe me shpresën më të madhe që edhe Gjakova ta filloj këtë pjesë tradicionale që tjetë edhe zhvillohet sa më shumë, jo vetëm në aspektin e promovimit të rinjve që Shkelxhenja ka shumë primare këtë pjesë, sepse ka shumë, por mos liman është edhe aspekti financiar, është edhe që zhvillohet në momentin kur ka lëvizje, sepse festivali me vetë faktin, ne këtë vit do fillojmë dy net, pasaj festivali nuk do të thotë që mos jetë edhe një muaj. Dhe kjo është edhe qëllimi kryesor për komunen, pse jo, po edhe për gjithë Kosovën, që tjetë një pjesë kryesore që ka të bëj me pjesën e muzikës, se si ta qojmë për para këtë trysnin e ruajtjes purizmit apo muzikës pasër shqipe. Si kam plitur edhe shtetarët e Gjakovës një fest tilë? Shkelxhenja zakonisht me ansamblin e ti, non-stop, ka bërë koncerte, ka bërë edhe në Gjakov, ka pasër edhe në Tiran, Shkup, po që po edhe në Prishtin. Ishte edhe të në Klan Arena, përhapjen e Klan Arenës kemi qenë të lumë të rrimë pas pjesë dhe yllin e mbrëmjes Shkelxhen Doli. Falemnderit, ka qenë edhe betë e pranishme dhe ndjera në Gjimie Pagarusha, kërështë e periudha kur edhe bërë instrumentalin e Bareshës. E presin, gjithmonë e presin me shumë entuziasm, shumë dashuri. Ato që Shkelxhenji reflekton, duke gjithdo minut tjetës ti, njëtë anasjeltës është edhe nga vetë qytetarët, nga vetë banorët e qytetit. Dhe jo vetëm Gjakova, por e gjithë Kosova dhe gjithë shqiptarët në fakt, dhe jo vetëm sepse adhuruat Shkelxhen Doli ka gjithë andeje dhe jashtrevave shqiptare. 8 dhe 9 gosht keni përzgjedhur këto dy data, do tjetë sigurisht me program, me artistë shumë të ndryshëm që janë përzgjedhur edhe nga Shkelxhen Doli. Nota apoar, Gonja do jetë pak në aspektin më klasik, dhe jenë të ftuar, ka pjesa
kryesore, do të thonë kuptohet që është vetëm nga ansambli dhe shkelzeni, është janë skofjarët, kanë të cilët kanë pasur një pauzë shumë të gjatë dhe tashmë janë kanë filluar dhe janë rikthyer, e kanë një muzikë të jashtëzakonshme, një muzikë të veçantë, të cilët të gjithë jo vetëm gjakova, por të gjithë i njohin skofjarët. Dhe është për të bërë atë lidhjen e bukur të ruajtjes pasër të muzikës tradicionale, është i ftuar edhe Mustafa Meja, është një tenor artist i Shqipërisë, i Elbasanit, i cili e ruan më shumë fanatizëm edhe ai pjesën pastërtisë gjuhës, të pjesës muzikës që ka të bëjë me po që po edhe në Shqipëri, po edhe sidomos pjesa e Shqipërisë mesme. Dhe ai është mysafir, është po ashtu kemi edhe një këngëtar të ri, është Arditi, Ardita Fashiku. Do të thonë është kjo pjesa që ai e mendon që të bëj gjonjësar që vjen ai mezi fjala parë ka dalë një artist i ri, këngëtar i ri, që të shohim, të ftojmë, ta marrim, ta dëgjojmë. Shkëzeni çdo herë i promovon ata, i mbështet artistët e rinj? Shumë, shumë, shumë. Edhe do të thonë gjithmonë edhe atë synimin e tij që të ruhet muzika tradicionale. E natën e parë është mysafir po ashtu edhe humoristi, legjenda e humorit kosovar dhe shqiptar, Sevdaj Radugoshi. Pse jo edhe gjatë gjithë rrugëtimit shkelzenit pjesës artistike të ti, në çdo koncert, në çdo programe ku ka marrë pjesë shkelzeni edhe ne tjertë familjes, kemi qenë pjesë e programeve tila, gjithmonë ka qenë edhe Sevdaju prezent, edhe është e pjesa nostalgjisë dhe kanë kujtime shumë të bukura bashkë. Është ajo koha ndoshta edhe provave, programeve të ndryshme që është shumë e bukur kur kujtohet. Dhe me shumë dëshirë, pse jo tashmë edhe ndoshta edhe keni të përcjellë që Sevdaju ka dalë edhe në pension, me moshë, me vite, po me pamje, me duke, me shpirt, duket që jo. Ndërsa natën e dytë është një lloj miksi i muzikës me pjesën kryesore që ka të bëjë edhe me DJ. Shumë është po koha, domethënë më e përshtatshme për rinin, moshën më të re. Dhe gjithmonë bashkëpunimi që duke përmendur jashtëzakonisht shumë aktivitetet, organizimin artistik të Rushdiut, Rushdi Sadiku i cili është edhe drejtor artistik, po e kishte të pamundur të ishte sot prezant para syve se non stop janë me proba. Sigurisht është afër gjithçka dhe gjëra dhe rrin muzikantët dhe kanë që rrin vonë. Pak problem të ngrihen herë sepse detyrohen të ngrihen herë sepse erdhi pjesa përfundimtare që duhet ta bëjnë pjesën e provave dhe generale. Dhe është edhe DJ Roli, domethënë duke munduar që ta bëjë një mikset mes të tradicionales, muzikës tradicionale, por edhe me muzikën moderne. Po ashtu do të jetë Valonsheu si këngëtar, Besa Smolica po ashtu këngëtar shumë e mirë dhe domethënë do jenë pjesa që do jetë e përshtatshme për moshën tonë. Moshën tonë dhe njëkohësisht për gjitha moshat në fakt, sepse dhe nata e parë dedikohet të gjithëve, duke të jetë në një farë mënyre si një festival dhe edukativ. Jo vetëm të rikthej në kohë gjitha ata që dëgjojnë, kanë dëgjuar dikur muzikë të mirëfillt, muzikë të pastër, po njëkohësisht dhe të edukohen edhe breza të rinë, sepse kjo është dhe mënyra më e mirë ndoshta. Nuk e di, ka filluar bastardohet muzika, nëse jemi kundër komuniteteve të ndryshme të cilat kanë muzikën e tyre, po jo të futet në çdo refren, çdo pjesë, në çdo element muzikës apo akord muzikës shqipe. Prandaj ndoshta është edhe kjo një gjë e bukur e shkëlqenit, duke qenë me babat Qakovës, mamin përmetarit jugu Shqipërisë dhe i lindur në Elbasan, në mesin e Shqipërisë. Është ajo ndoshta i shpirti i tij që flesh shumë, do shumë pjesën e muzikës tradicionale, vërtet është e bukur. Dhe dim që ka bërë shumë çmos kur është mbajtur në Filharmoninë e Vjenës, kur ka futur pjesën e muzikës shqiptare, ka bërë buj shumë, ne dim që gjithë bota e përcjell dhe është pëlqyer nga gjithë.
vërtetë është për të admiruar muzika jonë dhe është gjenaft mos e trashëgojmë të tretë, sepse kjo është edhe qëllimi i secilit njëri që vjen këtë jetë. Në fakt muzikën tonë jo shumë që njojnë të tjerët, dhe mos muzikën e Mirfield Shqipe, por emrat si Shkëlzendolje kanë bërë që të përtoj dhe jashtë vendit. Dhe është mirë pritur aq shumë. Gjitha shtetet, sidomos profesionistët të kësaj fushë, janë goxha kurioz dinë më tepër rreth muzikës sonë dhe një mënyrë shumë e mirë që ndoshta edhe ta mbajmë sa më shumë në jetë. Duhet patjetër. Se vërtet janë shumë elemente gjonje të cilat përkundër dëshirës, ne shpesh themi që dëshira dhe mundësia janë njëherë dhe janë shumë larg njëra tjetrës. Për të bërë dhe një organizim të tillë është domosdoshme edhe për krahja edhe sponsorëve, sepse momentin ti që i fton njerëz të tjerë këngëtarë ajo ka kosto. Dhe fatbarësisht Shkëlzeni është pjesë e Swiss Arts Corporation së bashku me zonjën Merita Pinta, të cilët kanë pjesën edhe të sponsorizimit të këtyre dy netëve, që dhe më thënë shumë në aspektin edhe të përkrahjes. Po ashtu edhe komuna Marsa ka pasur mundësi si pas linjave të tyre për të bërë përkrahjen. Kemi edhe donator të tjerë, po gjithmonë hera po është sfidë. Patjetër, mundohesh të japësh më të mirën, më të bukurën, maksimumin, por e mira gjithmonë s'ka fund. Dhe sigurisht që edhe një e bukur këto herë së parë është që mëson. Mësojnë dhe vetë organizatorët se çfarë duhet bëjnë vitin e ardhshëm. Ose çfarë ne duhet bëjmë, ose çfarë duhet bëjmë më herët. Edhe kjo është rëndësishme me ditë se çka me bëj ose mos me bëj. Bukurëm dhe edicioni i radhës, po më duket që do të jetë goxha shumë mos më qëj sfiduës, sepse sigurisht sfiduës do tjetë se s'la pun që ju e bëni, por do tjetë edhe më bombastik, apo jo, sepse ma mërmenja që do të marrë masa edhe më të më dhanë. Po. Më thënë, ide, miq, këngëtar, muzikant, ne dim që Shkëlzeni ka shokë, po na mjaftohen shqiptarë që i kemi. Jo vetëm Gjakovart, të tash më zua të bëhëm edhe shumë pjesës lokaliste, se jemi të shuar për këtë pjesë. Por, vërtet, Gjakova ka dhe në emrat, gjithmonë ka emrat muzikës, ka emrat të mëdhenjë të artit. Dhe kanë filluar, kjo është e mira që të vazhduho tradita, që të mos heshtën, të mos zhduken dhe të trashëgohet edhe në tek të rinjt. Kanë filluar dhe të rinjt bëjnë, fillojnë dhe i këndojnë ca këngë të hershme që na duket si çuditëse si i dinë, bashkë bukur që këndshëm që të lënë shumë bresa dhe është vërtet kënaqësi, shumë emocion kur e shef, ndoshta është edhe kjo pjesa që vjen në një moshë dhe të kap ajo nostalgjia kur i ke dëgjuar dikur herët këto këngë dhe kur i shef që ka dhe fëmijë të vegjël të rinj që i dëgjojnë se e do veshi, është e bukur. Dhe është mirë që të vazhdohet, domethënë ka do i lëm surprizat për edhe për vite të tjera sepse ka miq shumë, kemi shumë ka shumë këngëtar të qoftë edhe të zhanëve të ndryshme, por që konkretisht kemi të bëjmë më tepër edhe me pjesën e traditës apo popullorën, po pse jo dhe arktusën që e ka Gjakova shquhet. E ka vërtet. Është një aqësi për shemë kërë i shofim edhe qytetet tjera, fatbarësisht kanë filluar të ketë festivalet shumëta. Dhe më thënë, duke filluar edhe atyo afer në që i kemi duke filluar nga Rallëveci, Prizreni, Etutje, sepse të rëkon kulturë. Ne gjithmonë e themi që muzikantët për shembull janë ambasadorët më të denjë të një shteti. Dhe edhe pse si shteti vogël kemi parti shumë politike, por muzika i bashkon gjithë. Arti i bashkon gjithë, ose s'pa ku duhet i bashkoj gjithë dhe të mendojnë drejt ashtu si duhet për vendin e tyre. Vetëm në këtë pikë bashkojnë të gjithë, vetëm në muzikë. Ja thonë, jo. I tha që do të rikthehen edhe grupe dhe muzikantë Gjakovës që ndoshta për një kohë kanë qëndru, s'po që ajnë heshtje, por nuk kanë qenë shumë aktiv, nështë ta kanë prit një moment të tilë, të rikëthejmë për sërim në skenë. Dhe kur ju keni biseduar me ta me Skofjarët në Veçanti, si ishte reagimi i tyre të bëjmë pjesë një organizime dhe një festivalje që Shkëlzendoli, por është mbrapa? Me zi presin, sepse dhe ansambli kur organizon programet e tila, gjithmonë kaftuar emrat njohur, emrat ditur që i ka qyteti jonë, dhe priten jashtëzakonisht mirë nga vetë këngëtarët, po dhe publiku. E përmenda dhe me herë, dhe më thonë, kanë qenë ato netë të festivalit që janë bëjtu për para, në palestrën sportive, në bëjtë
Po. Mbi 2000 vet mbushej palestra. Domethën dhe jo në ato trinet radhaze dhe domethën kjo tregon edhe kulturën e qytetit, po tregon që vërtet ka pasur edhe njerëz të cilët kanë kënduar dhe pastaj janë bërë emra. I dim shumë emra të cilët kanë qenë duke velluar, që kanë kënduar nga Indieri, Ismet Beja. Pastaj kemi Ismet Bytyçi që ka kënduar, kemi mos përmendem emrat e tjerë, kemi Shkëlzenjë Tishin, kemi Plot tani edhe të rinj, domethën janë ose është ai grupi i arshikëve, grupi që janë shumë të këndshëm kur i shikon një moshë me një moshë e tretë shtyr, por që më aq pasion që vjen një kohë që pikrisht kjo si për politikën që tham, por edhe muzika shpirti nuk jep moshë. E do, është e bukur dhe e ndjen. Prandaj është një lloj ndjenje bukur kur shikon që ringjallet qyteti mezi prit kur do vi, çfarë do bëj, kur do jet, do vi prap. Domthon kjo është jo vetëm këta që këndojnë ose që e përmendën atë që ndoshta para syve nga më të ndryshmët edhe janë detyruar të pauzojnë. Po dhe vetë populli që e do. Edhe ata kanë pauzu në fakt nga koncerte të tilla, festivale të tilla. Mirë, flasim pak për lokacionin, do të jetë një ambient i hapur apo jo, po kanë edhe këto dy natë. Do jetë në qershinë e madhe apo qershinë e vjetër në Gjakov. Nata parë, domethënë, e kemi edhe këtë pjesën e sistemit të biletave online me ravetravel.com, por e kemi bërë edhe me bileta, domethënë kopje fizike bilet që të merret edhe do të thonë edhe përpos që është në Prishtinë dhe fizikisht i kemi bërë edhe në Gjakov sepse kanë filluar është një moshë gjë që janë mësuar të ta kenë biletën ndryshe edhe jo më sigurt edhe pse do vinë një kohë se fillimi për çdo kënd është pak si i vështirë. Pastaj kur vjen dhe mëson qeshet më të punë që ke menduar se ka menduar se qenë kaq e vështirë. Po, domethënë nuk është vetëm qyteti i Gjakovës që vinë për të blerë bileta e Gjakovës që kanë pjesën aty bësh, por ndoshta vinë edhe qyteteve tjera përreth, që nuk është vetë Gjakova që i do letër, që i do bilet për ta prekur. Blejën këto dhe kujtime të bukura. Po, shpesh shoh diçka që ndoshta tani më nuk i printojmë, nuk i kemi fizikisht. Shumë vërtet. Por shoh diçka që kam vetë prej ndoshta 2-3 vjet më herët edhe më duket shumë kujtim i bukur se sa. Kështu kam vetë edhe ato printimet kujtime. Kanë rëndësinë. E natën e dytë gjonja është po ashtu të njëjtin vend, por ka të bëjë me është pa bilet, pa, do të thonë është gratis për trint. Dhe domethënë do jetë gjani më ndryshe, po lokacioni është i njëjtë edhe tek qershia. Lokacioni i njëjtë, veç se është falas për gjithë ata që moshën pak më rini. Le të argëtohen se s'ka nevojë rinia me pagu për çem. Faleminderit shumë që keni qenë në studion tonë, ishte e kënaqësi shumë e madhe që kemi si durela sot. Shumë e këndshme e qetë dhe besoj që qetësi e keni përqu edhe drejt shikuzve që po na ndjekin përmes ekranit. Faleminderit. Faleminderit juve për ftesën. Është kënaqësi gjithmonë të jemi edhe të bëhet një promovim ndoshta edhe nga ana juaj nga TV-klani dhe pjesa që është më e bukur gjithmonë duke ju uruar juve shëndet, punë të mbarë edhe mirë se vini në Gjakov. Do të jemi aty sigurisht të martën dhe të mërkurën, pra data 8 dhe 9 gosht në Gjakov, ku do të gëzohen gjithë qytetarët e Gjakovës, duke dëgjuar muzikë shumë të mirë në kuadër të Gjakova Summer Fest, që pretendon të bëhet një festival tradicional në qytetin. Është edhe një pjesë tjetër që më duhet edhe me domos ta përmend që përpos pjesës shpirtit që secili prej nesh kemi dhënë atë maksimumin forma nga më ndryshme sa tash hera parë është pak sfidus është janë mobilizuar edhe mediume të tjera e kemi editën kemi bomba edita dolin e cila gjithkohon jep atë e ka atë shpirtin energjik të jashtëzakonshëm e cila dhe do moderoj atë natë të dy netët, po sidomos natën e parë. Dhe është për të falëndëruar, domethënë për secilin njerëj, për secilin dhe ata që e bëjnë promovimin, po dhe ata që duan të jenë pjesë, një falëndrim i jashtëzakonshëm se vërtet artistët nuk jetojnë dot pa publikun. Definitivisht, uroj shumë suksese dhe takohemi përsëri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Mirë, dashur miq, që shkoa tani ta presim në studion Milotin.